Një sasi lëndë plase është vend në një cep të portës e jashpe të banesës e një 52 vjeqari në shkodër. Në njëftimin e saj, policia bënditur se rrëthorës 3.25 minuta në portën e jashpe të banesës e shtetës i Cokol Shpindi. 52 vjeqë në lagjën Tom Kola është hedhur një sasi e vogël lëndë plasës e. Si pasoj është dëmtuar vetëm një cep i portës e jashpe të banesës. Sasia eksplozivit është vendosur në derën hyrëse, ndërsa shtëpia ndodhët disa metra me tutje dhe nuk ka pësuar dëme. Kjo edhe për shkak se sasia lëndës plase si pas policisë vendore të shkodrës ka qërën e vogël. Me njërë në vendin në gjarës kanë mbritur forësat të shumët të, të policisë duke një sëretimit para prake, rrëth kësaj në gjarët të ndodhur si pas bërimeve shteta si Sokol Shpende i prej vitesh është për në arë një hoteli në Shkoder, dhe me tani është ende e pa qartë nëse sasia e lëndës plasëse lidhët me konkurencen apo ka arsyet të tjera. Policia ka sekuestruar kamer në sigurisë që ndollë aty pranë, por edhe të tjera në zonën për rreth, duke u mundua të identifikoja autorët. Shteta si Sokol Shpendi, mësohet se në dëshminë e ti për policin ka deklaruar se nuk ka konflikte ma dhe nuk e ka të qartë se kush mund jetë në autorët që vendosen lëndë në plasuse, ndërsa ka kërkuar që të zbardhët dhe plotë kjo nxarje. Grupe e po vion punën për identifikimin dhe kapje në autorëve.